Mëtet shtator të, të viti 2021, Tetovën e kaploj tragedia madhe me djegjen e spitalit modular, ku jetën e humbën 14 persona. Për këtë tragedi është zhvilluar proces gjytsor, i cili kishte edhe pilogun përfundimtar. Me gjithat si duket më vete kjo tragedi, fshe shumë gjërat të cilat opinioni nuk i di. Gazetarët e laboratorit të reporterve hulumtues, i rëllë, kanë bërë një dokumentar i cili zbardh shumë pra paskena se si jetimet nuk ka qenë të blota, anashkaluese për zyrtarët e lartë dhe kompanin që ishte përgjegjës për ndërtimin e spitaleve modulare. Ministrieve qeverises lokale kishtë anulluar tenderin për këto spitale për shkak të paregullësive, por pas kësaj, Ministria Shëndetsis me në krye Ministrin Venko Filipqe merë gjitha kompetencat dhe shpal tenderin e njët me të njëtat specifikime dhe nga personi që ka bërë specifikime teknike dhe bëhet fjalë për person që nuk ka pasur licencë. Person implikuar është një ingjenjere ndërtimi, e cila pas angazhimit në kabinetin e ishë ministrit Venko Filipqe, është punësuar në kompanin Brako, që kishte vendosur vendosër si spitale modulare. I rëllë, arin të siguroj dokumentet të në tenderve, ku si pas tyre, aty vërtetohen shumë lëshime dhe shkelje ligjore. Denonësuesit, arin të japin dokumente gazetarve, dhe institucionet nuk kanë bërë një gjithë të tilë. Këtu përfshien dokumente dhe raporte të ekspertëve Gjerman, që nuk përfilen gjatë jetimëve. Disa nga spitalet modulare, përfshirë dhe atë të djegur në Tetov, janë dërtuar nga kompania Brako, e i zëvendës kryeministit për qështje ekonomike, Koçan Gjunshef, që ishte pjesë i qeverisë Zoran Zajevit. Dokumentari flet edhe për atë pjesë të dokumentacionit të ndërtimit, që janë evidentuar shumë mangësi në procesin gjithësor janë zbuluar shumë mangësi dhe se në fund nuk ishte as një akus për shkacet e zjarit. Pas një procesi gjithësor me disa seancat të prolonguara, në fund të shpallën fajtor, ishtë drejtori spitalit të Tetovës, Florin Besimi, që dënua me një vite gjash muaj burk me kusht, po ashtu një vit e gjash muaj me kusht edhe ish drejtori ekonomik Artan Temi, që do të thotë se ata nuk do të vuajnë dënimin me burk, nërse për tre vite nuk kryen vej për të rej penale. Mjeku për gjezës për qendrën e Covidit, Boban Vucevski u lirua nga akuzan.